Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Nuk duhet i neglizhoni, ja shenjat pare lejmërues dhe që sytë të regojnë për shëndetin tuaj. Një shprejhje e lashtë, thotë se sytë janë pasqyra e shpirtit, askush nuk e di se nga ka dalë kjo frazë dhe me gjithë se në sot e dimë, se sëtë mund të nga tregojnë shumë për gjëndje në shëndetit ton. Ja disa nga sinjalet pare që sëtë tanë nga dërgojnë. Shikimi turbut, shumë prej ne shkalojnë orë të tëra në kompjuter, në punë ose në shtëpi, qka më pas shkakton turbulim të shikimit. Në ditët e sotme, kjo është bërë një problem, a që zakonshëm, sa që egziston edhe një term mjekësor që përshkruan problemet e shikimit të lidhura me qëndrimin për një kohë të gjatë para kompjuterit apo celularit që quhet sindroma e syrit të thatë. Nëse i njihni këto simptoma, diskutoni me mjekun për mënyrat se si mund ta zgjidhni këtë problem. Vizioni turbullt nga diabeti Njërzit të cilët vuajnë nga diabeti duhet i kushtojnë një vëmëndje të madhe shëndetit të tyre dhe shikimi është një nga gjërat më të rëndëstishme. Një nga këto probleme është retinopatia diabetike, një gjëndje shkaktuar nga dëmtimi i enëve të gjakut në indet e retinës dhe kjo mundet të shkaktoj shikim të turbut. Ky problem duhet marë seriosisht Ndaj, takimi me specialistin duhet bërë me njëherë, herë sa po të vërehen këto simptoma. Sy të fryrë, të gjithve na kanë ndodhur që së të na tradhëtojnë, vetëm pasi i kemi fërkuar disa herë duket si kur shikimi bëhet më i qartë. Nëse vazhdimisht, ndi një një loj fryrë të styve, kjo mund të jetë një simptom e së mundjes së tiroides të styve. Kjo do të thotë se tiroidja juaj është super aktive. Vështirësia për të mbyllur syt është një nga simptomat që mund t'i bëj ata të duken më të fryrë. Kjo ndodh në 30% të rasteve. Ndaj nëse vini re, se diçka të tillë, kontaktoni më një herë mjekun tuaj. Ngjyra dhe forma e syve çfarë tregojnë për shëndetin tonë? Në gjyra dhe forma e syve janë të reguhes të rëndësishëm të shëndetit të njëriut dhe të sëmundjeve që i kanosen. Njërzit me sy të kaltër apo jeshil janë më të prirur të preken nga disa probleme shëndetësore. Individët me sy kaf gjithashtu janë më të prekur nga dhimbja dhe depresioni që vjen pas fasti. Në këtë artikull ju do të mësoni, për sinjale që të regon gjyra e syve tuaj, sheqeri në gjak, Një studimi viti 2011 të regonë se njërzit që kanë një lëkur me njërë të qelë dhe së blu janë më të rezikuar nga shfaqa diabetit të tipit 2, probleme me dëgjimin, disa studime kanë arritur në konkluzionin se njërzit me së blu që jetoj në ambjente të zhumshme, janë më të prirur që të vuajnë nga problemet me dëgjimin. Njërzit me sty kaf kanë melanin në sty dhe veshët e tyre, gjë e cila shërben së timburoj për dëgjimi dhe shikimin. Varsit Individet me sty blu kanë më shumë gjasa të vuajnë nga varsit të ndryshme. Këta njërës kanë tendensën të pinë shumë alkohol dhe janë të rezikuar nga varsia e ti. Humbja e pigmentit të lukurës Njërësit më së blu janë më të mbrojtër nga vitiligo ligë, njës të mundje jo në e cila shkakton, humbje në pigmentit të lëkurës dhe gjithashtu kryon, arna të bardha në lëkurë, perdja e syrit. Ky problem prek më shumë njërësit me së kafë, një studim australian arriti në konkluzionin se njëra kafe dyfishon fishon në rezdiku në perdës të syrit. Bebja e syrit, ekspertët shprehen se madhëstia e bebës të syrit është reguës të inteligencës të njëriut. Njërzi që kanë një bebe të madhët të syrit, besohet të kenë një mëndje të mprejt. Aftëstit sportive, njërzit me sty kaf kanë tendensën të shkëlqenë në aktivitetet sportive si boksi apo futboli, individet me sty boqeli kanë performancë më të mirë në tenis apo golf, Tumori i styrit. Styt me njër blu, jeshile ose gri janë më të prirë të preken nga tumori i styrit. Styt me njër kafe janë ndjeshëm më pak të rezikuar nga kjo së mundje e rral, depresioni, Në teori, gratë me sty me njërë të erët vuajnë më shumë gjatë lindjesë për më tej për ato janë të prirura të preken më shumë nga depresioni si pasoj e dhimbjeve. Qfar të regojnë sytë për shëndetin tuaj për tej problemeve me shikimin. Sytë e tha dhe të ndjeshëm në dritë. Nëse sytë tuaj janë gjithmonë të tha dhe të ndjeshëm në dritë, kjo mund të jetë shenjë një që kronik të sistemi të imunitetit, të ashtu sindroma si organ i cili dëmton funksionimin e gjëndrave në sty dhe goj, kjo sindrom më së shpeshti prek femrat në të 20-at me së mundja autoimune si artriti dhe lupusi. Përveç kësaj, sty të thatë shpesh janë edhe të femrat në të 50-at për shkak të ndryshimeve hormonale. Sty të mjeguluar Shikimin e turbu dhe retinën e mjeguluar i shkakton mjegullimi i thjërzës brënda syrit, ndërsa problemi mundet të zgjidhet me një operacion të thjesht. Kjo së mundje është karakteristike për njërzit e moshuar, ndërsa të rinjt më së shpeshti është efekti ansori diabetit, tumoreve dhe ilacheve. Kruajtja Syt dhe zona përre syve është jashtë dakonisht e ndjeshme në infekcionet e allergjit, Kruajtja e syve mës të shpeshti është pasoj e alergjive në pluhur, qimet e kafshëve shtëpijake, por edhe grimcave të ajrit. Fryrja Nëse sty ti keni të fryrë kë mund të jetë shenj e mungesës kronike të gjumit, gjatë gjumit lëngu natural rritë në për trup, por mungesë të gjumit shkakton mbajtje në zonën rrës syve, për shkak edhe syt janë të fryr dhe të kuqë. Zhdukja e vetullave është shumë normale që vetullat të rallohen me kalimin e viteve, por zhdukja një pjesë të vetullës është një shenjë që ka probleme me gjëndrën tiroide. Sytë duken të lëngshëm, sytë e tjilë tregojnë regojnë për infekcion, mësë shpeshtja të virusal, por në syri duken gjitës, fjala është për infekcion bakterial, nëse ju turbolohet dhe shikimi, kjo mund të sugjeroj në sindromën e shikimit kompjuterik respektivisht stresit të rritur për shkak të kontrastit të dobë të njërave në kompjuter. Tufozat e më dha, kësan të lazma ose pjesët e verdha në kapakët të syve parelemërojnë që nivelli i kolesterolit në gjak është shumë i lartë, përveç kësaj hulumtimet e më parshme kanë vërtetuar që me shkujt me Xante Laz kanë rrezik më të lartë që të vuajnë nga sëmundjet e zemrës. Sytë skuqur, sytë skuqur dhe enët e pëlcitura të gjakut janë shenje tensionit të lartë i cili rritë rrezikun nga sulmi në tru. Sytë e verdë, nëse e bardha e syve është e verdë dhe jo e bardhë, si që dhe duhet të jetë, kjo mund të jetë një shenje verdhës probleme me mëlqi dhe tëmpë, mënyra më e le që të shikohet me të vërtet, gjëndja e organizmit janë analizat e gjakut, unaza gri, nëse rreti ristit që faqet unaza gri kjo mund të jetë shenjë e respektivisht kolesterolit dhe triglicerideve të larta, acideve indyrore në gjak të cilat lidhen me rezikun më të math nga së mundja e zemrës dhe sulmi në tru. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu, të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyre ato. Falimin derit që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit.